Edi Rama po shton presionin dhe shantazhin ndaj ministrave, deputetëve, drejtorëve, oligarkëve dhe kokave të krimit për t'i detyruar që të hedhin në fushat një pjesë të parave që kanë vjedhur bashkarisht gjatë 7 viteve me tendera, koncensione, tjetërsim pronash, evazion fiskal, skema mashtrimi, favorizime me taksa, trafiqe e të tjerë. Ditët e fundit Rama ka hartuar një ligj special për të mbledhur në një regjistër dhe kontrolluar të gjitha llogaritë bankare ku kanë lëvizur parat bashkëpunëtorët e tij. Grupi i madh i grabitësve, të cilët i kanë shkaktuar shtetit shqiptar 7 miliardë euro dëm ekonomik në 7 vite, nuk ka shpresë për një mandat të tretë dhe përrjedhoi refuzon të shpenzojë një pjesë të parave për blerje votash, ndërsa Edi Rama kërkon me çdo kusht mandatin e tretë. Me shpejtësi është hartuar një projekt ligji i cili parashikon mbledhjen e të gjitha llogaritëve bankare dhe kasetave të sigurisë në një regjistër të posaçëm për të kontrolluar çdo lëvizje të parave. Pas vjedhjes së 7 miliard lekëve në 7 vite me tender, koncesione, evazion fiskal dhe përvetësim të pasurive publike, Edi Rama po përpiqet të zëvendësojë një pjesë të bashkëpunëtorëve para zgjedhjeve, me shpresën se do të gënjejë edhe njëherë shqiptarët për ta votuar për një mandat të tretë. Brenda disa ditëve dy ministra kanë deklaruar largimin nga qeveria dhe se po shtyjnë ditët e fundit në detyrë. Ministrja e Arsimit Besa Shahini, e njohur edhe si ministra e Turit, një personazh që nuk ka asnjë lidhje me arsimin, pasi nuk ka as diplomë, ka deklaruar largimin nga qeveria dhe nga Shqipëria. Sot ka deklaruar largimin Sander Leshaj, të cilin Rama e afroi dhe e mbroi në vend të ujkut të bardh Fatmir Xhafa, i cili pasi Rama i mbylli mbi 2000 pika bigjozi dhe i nxori dosjen e vllajit si trafikant ndërkombëtar droge, u nisin ndërkombëtarve dosjet e korrupsionit të qeverisë. Pas Leshaj dhe Shahinit pritet të deklarojnë largimin Elva Margariti e Kulturës dhe Ogerta Manastirliu e Shëndetësisë, një nga ministret që i ka shkaktuar më shumë dëm e buxhetit të shtetit. Nga ana tjetër, që në ditët e para të shtatorit dhjetra drejtorëve të gjitha niveleve u është kërkuar dorëheqja ose i pret shkarkimi. Edhe për vendimin e rihapjes së kazinove, që ligji në fuqi ndalon kategorikisht, Edi Rama po nxjerr nga 2-3 deputete ministra të llall për të bindur popullin se nuk ka shkelje ligji e interesat familjes dhe klanit të tij. Radhën e tellallit e kishte deputeti Alket Hyseni ose falsifikatori dhe ajduti tokave të Bregdetit Kavaj Vlorë Sarand, siç e njohin në Partinë Socialiste dhe në krejt Shqipërinë. Ai deklaroi në një televizion se vendimi për rikthimin e kazinove në qendër të Tiranës nuk dëmton popullin, por është zhvillim dhe drejt, mbasi në këto zona nuk jetojnë njerëz të zakonshëm, por sera e lartë të shoqërisë. Sipas deputetit lart fundis, toka është vjedhura me vil pushtet. Shqiptarët duhet të jenë të qetë sepse lejimi i hapjes së kazinove në Tiranë nuk do të ndikojë në varfërimin dhe shkatrimin e familjeve shqiptare. Ndërsa në muajin tetor-dhjetor 2018, kur Rama i mbylli, po ky deputet që për bigjoz shkatroi familjen e tij, filozofonte në media duke thënë: "Opozita dhe media ta mbyllin gojen, pasi me mbylljen e lojrave të fatit e kazinove Edi Rama po i shërben mbrojtjes së familjeve shqiptare sepse lojrat e fatit janë qendra dhe burim krimesh." Nëse SPAK shkon në zyren e ministres së Financa Ekonomisë Anila Denaj, në kasafortën e saj do të gjejë vendim raportin e kontrollit të lartë të shtetit, lidhur me të dhënat e kontrollit të bërë në doganën Durrës për periudhën 1 janar-31 dhjetor 2018. Është një raport me fakte të rënda korrupsioni në vlerën 70 milionë euro ose 6.6 milionë euro në muaj, që sipas KLSH-s janë vjedhje me mosvjelje detyrimesh doganore dhe falsifikim mallrash të zhdoganuar. Kjo vlerë vjedhur e detajuar me emra zyrtarësh e biznesesh doganore duhet ishte rikthyer në arkën e shtetit brenda 3 mujori të parë të vitit 2019, por nuk janë rikthyer akoma sepse shefat e doganës dhe ministrisë janë përfituar të vlerave në formë rishfeti, ndërsa brenda muajit janar 2019 duhet të ishin shkarkuar nga detyra e përjashtuar përgjithnjë nga administrata publike 28 zyrtarë të doganës Durrës e drejtorisë së përgjithshme të doganave, por nuk janë larguar sepse kanë punuar për bizneset klienteliste të shefave në ministri e parti. Edhe kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi, pas kthimit nga pushimet që këtë verë nuk i bëri dot jashtë Shqipërisë për shkak të frikës nga Covid, ka rinisur sezonin e tenderve me 210 milion lek nga taksat që mbledh bashkia. Kryetari Subashi ka vendosur të blej boj për printime dhe fotokopje për nevoja emergjence, duke ja kaluar si vlerë financiare dhe tenderve të OSHE-së kadastrës, që 90% të shërbimeve i kanë me printime dhe fotokopje. Disa të dhëna të tjera nga regjistrat e APP-së për tenderet e bashkisë Fier krijojnë përshtypjen, sikur kryetari Subashi e ka fiksim blerjen e bojës për printime fotokopje, mbasi rezulton se këtë lloj tenderi e bën çdo 2-3 muaj, vetëse nuk është për herë e njëjta vlerë fond limite vlerë fituese, por ndryshon me pak ulje ngritje për të mos krijuar përshtypjen e kotë se është i njëjti shpenzim mbi shpenzim dhe këtë mjeshtri e bën shefi një menaxhon procedurat. Ishte folur se do vinte ministri i jashtëm grek në Shqipëri, por është kryeministri Rama ai që do të niset me urgjencë në Athinë. Me sa duket, marrveshja që nga më afër se çmendohej, i bombarduar në Tiranë nga rreziku i zgjerimit grek në detin jon, Rama e paska prerë shumë afër biletën për në shtetin fqinjë. Kryeministri do të vizitojë Athinën në datat 15 dhe 16 shtator, ku do të takohet me homologun Mitsotakis dhe ministrin e jashtëm. Lajmi ekskluziv publikuar nga pamfleti se presidenti Meta do lërë presidencën në 26 prill dhe do të marrë një ndër postet më të rëndësishme në qeverinë e 2021-shit, ka turbulluar ujrat. I pari që ka reaguar nga majoranca është zëvendësi Ramës, Erjon Braçe. Ky i fundit teksa përcjell lajmin pyet shqiptarët se a është kjo Shqipëria që ata duan. Vetëm 3 ditë para nisjes së vitit të ri shkollor, kryedemokrati Basha i jep ultimatum qeverisë të ndjek shembullin e Kosovës. Basha kërkon që të testohen të gjithë mësuesit për COVID-19. Krye opozitari Basha kërkon që të kryhet urgjentisht testimi masiv i stafeve mësimore dhe se të hënën më 14 shtator çdo mësues duhet të ketë me vete rezultatin e testit.
Ndërkombëtarët vijojnë ta shkundin xhepin për Shqipërinë që ta bëjnë më të mirë këtë të fundit, por ujqërit nuk të lënë. Ambasadori i BE-s në Tiranë Luigi Soreka ka deklaruar se është aprovuar ndihma financiare prej 180 milion eurosh, të siguruar nga Bashkimi Evropian për luftën kundër COVID-19. Soreka thotë se këto fonde do të kontribuojnë edhe në forcimin e financave publike duke rritur mbrojtjen sociale dhe luftuar korrupsionin. Borxhi i jashtëm bruto u zgjerua me 8.6% në tremujorin e dytë të vitit kryesisht prej emetimit të eurobondit me vlerë 650 milion lek dhe dispozimit të UAS nga Fondi Monetar Ndërkombëtar për përballimin e krizës nga pandemia. Banka e Shqipërisë raporton se në fund të muajit qershor të vitit 2020 borxhi i jashtëm bruto i vendit shënoi rreth 8.908 milion euro me një zgjerim rreth 710.4 milion euro. Në masën 80% borxhi i jashtëm i Shqipërisë është në maturitet afatgjatë. Naftotarët e Ballshit kanë nisur sërish protestat për pagat. Ata deklarojnë se nëse nuk plotësojnë kushtet që kërkohen të hënën punëtorët nuk do të shkojnë në punë, edhe pse kontratat e punës janë nënshkruar. Naftotarët thonë se nuk u është dhënë asgjë. Qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë do të mblidhen brenda këtij muaji në Shkodër. Dy shtetet do të nënshkruajnë tre marrëveshje përbashkëta: dogana e Kosovës në Durrës, hidrocentrali dhe linja e Kurudhore. Zëvendës kryeministra e Kosovës, njëherësh koordinatore për mbledhjet e dy qeverive, Albulena Balaj Halimaj, ka thënë se marrëveshja do të jenë në interes të dy palëve. Pos këtyre do të ketë edhe marrëveshje të tjera, tashmë ministrit kanë filluar të dorëzojnë draft marrëveshje, tha zëvendës kryeministra e Kosovës. I dërguari i posaçëm i administratës Trump për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell vijon për plasjet në distancë me ata që kërkuan llogari për marrëveshjen e 4 shtatorit. Pas Albin Kurtit këtë herë Grenell është kapur me kryetaren e kuvendit Vjosa Osmani. Këtë të fundit Grenell e ka kritikuar se nuk ka dhënë asnjë sugjerim për marrëveshjen, por ka bërë vetëm kritika. Gjatësia e kohës që një politikan është në detyrë nuk është domosdoshmërisht problemi. Përvoja mund të bëjë ndryshime të mëdha. Zakonisht problemi është krenaria e autorësisë dhe marrja e meritave. Ju nuk keni dhënë asnjë sugjerim për këtë marrëveshje, vetëm kritika sepse nuk ishit në krye të detyrës, ka thënë Grenell për Osmanin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përkujtojnë sot 19 vjetorin e tragjedisë që ndryshoi vendin. Qyteti i New Yorku do të zhvillojë ceremoninë për kujtimin të gati 3000 personave që humbën jetën si pasojë e sulmit më të madh terrorist në historinë amerikane, kur xhihadistët e Al-Qaidës sulmuan kullat e qendrës botërore të tregtisë, të njohura si kullat binjake. Në ndryshim të viteve të mëparshme, këtë herë për shkak të pandemisë nuk do të mbahen fjalime nga familjarët e viktimave. Ato janë të incizuara që më herët. Muzeu që nderon viktimat e 11 shtatorit do të hapet për herë të parë prej kur koronavirusi ka mbyllur New Yorkun në muajin mars. Kalifornia është duke u përballur me zjarre si asnjëherë tjetër në historinë e saj. Në bregun perëndimor në veri të vendit, 500 mijë persona janë detyruar të largohen nga banesat e tyre. Zyra e emergjencave thotë se më shumë se 10% e popullsisë janë evakuuar dhe numri vazhdon të rritet. Më shumë se 100 vatra zjarresh në 12 shtete perëndimore shkrumbuan 4.3 milion hektar. Zyrtarët federal thonë se temperaturat janë më të larta të regjistruara ndonjëherë dhe erarat i kanë favorizuar më shumë, ndërsa tymi i madh pengon punën e helikopterëve për shuarjen nga ajri. Të paktën 15 persona kanë humbur jetën si pasojë e zjarreve, por bilanci mund të rëndohet edhe më shumë. Pasi ndryrja e shpejtë është në kërkim të 16 personave që janë shpallur të zhdukur.